mirë, ka dalë. Pse ma ke mërzit e randi ti mua? Vetë është mërzit. Jo, jo. Nuk e për diçka ti. E, u mërzita, ishe u vonova 5 minuta. Po pse vazhdon, pse tregohesh e keqe me njerëzit, pse Nuk vazhdon? tregova me e keqe me njerëzit, i shkova limit për fashën që e kam me gjak. 5 minuta punë. Ku është e keqe këtu? Ishe në punë, ç'punë kishe me limi? Po mi më gjak Fole kishte. limi ti? Po se ne na lejo t'i flasim fakirve. Ti? Po, fakir, neve fakirve mund t'i flasim. Po mirë, vajte brenda? Jo, në territor jashtë, i thash si është puna me fashën, duhet ta shërosh para se me bë punë. A pastaj e lajmërova Estrin, si duket buka mirë? Po i thosh Esterit merreshe me këtë punë, ç'punë kishe ti? Esteri si ishte aty, sa i po jepte shenja që se ka mirë dorën. Unë u afrova, e pash e pastaj ja përcolla kujt duheshte me ja përcjell.